The first and most important reason why the Balkans need a strong EU and need Arsyeja e parë dhe më rëndësishme përse Ballkani ka nevojë për një BE të fortë dhe duhet të jetë pjesë e saj. Janë vlerat mbi të cilat u themelua Evropa dhe ajo që ato vlera përfaqësojnë sot. Vendosmëria e vendit tim për t'u bashkuar BE lidhet me vullnetin ton për të kontribuar në suksesin e një projekti ndërkombëtar brillant të një bashkimi evropian që kontribuon ndërkaq për begatinë e miliona njerëzve, që krijon shoqëri akoma më të hapura dhe që kontribuon për një botë më të barabartë. Shpresoj që ndërkohë që Shqipëria vazhdon këtë udhtim të brendshëm progresi dhe ndryshimi, në mënyrë që të arrijë integrimin në BE, Britania e Madhe të jetë me ne, duke na shtyrë në drejtimin e duhur. Ne jemi të vendosur të ndërmarrim të gjitha hapat e kërkuar, në mënyrë që të marrim statusin e vendit kandidat. Ne do të punojmë fort, duke mbajtur gjithmonë në mendje se integrimi në BE nuk është vetëm një destinacion, por është një set vlerash dhe standardesh që ne si fillim duhet të ndërtojmë në vendin tonë.